Në Shqipëri do të ketë 24 zona të zhvillimit për rindërtim. Ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj në një intervistë për ABC News shpjegon se në fund të shkurtit do të jenë gati 3 master plane për nisjen e punimeve në terren, ndërsa aktualisht kanë nisur shpronësimet. Ndër të tjera, ministri për Rindërtim deklaron se do të ketë një prokurim ndërkombëtar për ndërtimin e banesave individuale. Po paralel ka filluar dhe procesi i ligjor i shpronësimeve me këmbim aty ku do jetë e nevojshme, duke njoftuar qytetarët, siç e shikoni, pra siç e dëgjoni, ka një mori aktivitetesh, procedurash, veprimesh, të cilat e bëjnë, le të themi, veprimin në teren shumë afër. Ju referova modeleve, me njëherë modelet do të, siç ju thash, shkojnë në institut për opinionin përfundimtar, në institutin e ndërtimit, pasi t'i japi institutin e opinionin vetë përfundimtar, i kalojnë njësive zbatuse për prokurim ndërkombëtar për ndërtimin e një numri jo të vogël të njësive individuale. Vëmendja tashmë është fokusuar në konferencën e donatorve. Ministri Ahmetaj deklaron se nga të dhënat paraprake, mësohet se donacionet do të jenë të konsiderueshme. Në eksperiencën e konferencave të kësaj natyre, në përgjithësi donatorët vinë mbrapsht me një mbështetje që lëviz diku ke 25 dhe në 35% e dëmit mbështetet vendi me kombinime midis granteve dhe kredive shumë të buta. Unë besoj që ne do ta kapërcejmë këtë nivel në kombinim midis granteve dhe kredive, është bërë shumë punë. Ndërsa përsa i përket uljes së pritshmërive për rritjen ekonomike për vitin 2020, Ahmetaj shprehet se faza e rindërtimit do të ketë impakt pozitiv. Është momenti për të përdorur gjitha të vështirësi, gjitha të fatkesi natyrore, për të kaluar në një pozitivitet ekonomik në çfarë kuptimi. Jo thjesht vetëm procesin ndërtimit i cili do jetë pa tjetër i rëndësishëm, po të gjitha reformat dhe thjeshtimet e të bërit biznes do të ndimojnë rritjen ekonomike. Aktualisht, të gjitha familjet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit po aplikojnë pranë njësive bashkiake. Ministri për Rindërtim deklaron se deri më tani kanë aplikuar mbi 7000 qytetarë.